Mandej shkon andej, e merr mandej bisedojn ti e din çka vesh. Kur bisedojn afro sa pa tepër personit. Ka bon? Nuk mund të afrohem se kjo. Tu është fotografia ngritjes së Prej Durrësit, jo të patë prej Kuksit, prej Kuksit, fa mi, da e shkujtë se,
Ai është mes në zëndëve të shkollës, aty nuk janë të gjithë në zëndësit, por në pjesë e tyre që në të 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 atëherë në periudhën që duhet të ketë qenë përpara. Përpara. Duhet të ketë qenë pak vjet mës 36-ës. Shumë e bukur kjo. Çfarë dini ju për këtë moment? Organizoi Hysen? Ishte në Begu e organizoi këtë këtë fshatit Gradec. 40 shkullë me kuar në këtë të ndarë. Të ndarëvu me ishim gjem të ri edhe në atë që t'i mbathën kërë kitë me përkujtë të ri, e për para në kujshës më të dhe ishte me kaldër të tova. E kërë hindëm të tova, ataj ato, ishte Haji Vahiti, Haji Shofia, Haji Fekrija, i vdekë më është. Shumë vetë ishim me... E kryu një si parat me kuaj, e? Si parat, si parat, e kërë që mretë në shqinjë. Sa përkër. Edhe diri ku shkut? Ishte Italia këtu. Ndoshta kanë pritur në një personalitet, ndoshta kanë pritur të jo Duqen. Ato së shëmujton, duhet kënë pritur kërëministri në Shqipërisë, ndoshta. Dishtë të ditë një ishte. Zavetësin. Me sa ma i menon, ka qenë Mustafa Kruja, kërëministër. Dishtë, ka të ditë? Pa. Kur do në marë halalëk, dalën a jetë në thekrit. Për ke i rritë dhe forë? Për Halimbeku. Që atëherë unë isha si fëmi maj masë që ato cao. Mërë për e kanë dhanë dëkuj, ajë dëkuj ka thonë mëse jepë, në ka thonë se dhe dalën a jetë mire në vërë. Ka qënë letër me lajë? Ka qënë letër lëmërëjmë. A letër në mëshihën. Basë i kaluj, Begu të rëmë për Shqipni, atëherë ka zanë, ba atëherë më mbaronë punë. Pikrisht, ato që kanë organizu kumbjene votave të Halimbekit në Tetov, ato kanë organizu edhe njëkosisht mos dhënë një letrës. Për shkau? Në Gradec që mos, që ajë të hikë të samë i dëshpru nga dështimi. Që ashtau ka konë, ashtau ka konë, ashtau ka konë. Që atëherë edhe në Markut, edhe në Markut për gjeronë në votën. Ju e jeli ndije shumë keqë që nuk e përcovat, e? Për në vinë keqë se ka të mbahë. Sa dorë, nuk në gjojnë. E, ka këndarë në ishte u heqës. Ishte u heqës. Përse ka këndarë. A qarë më këndonë ju diska të shqipë? Do të qamani me më ju të fillojmë qenë që në disa vite më thejmë për kur dhe rallën për halitë. A, do si dimë. Në njësejnë kështu ode në përkejtë? Madri, jeni Madri. Së kemi ndimi, kjerë dhe mi. Po për këto më të vonë shmit për Gajru Derane? Gajru Derane e bëmë e ku pa shku. Një moment. Shpani, kur me i qizu pasër, të gojtë më aveti lukë. Po, po, traka. Këtë fletë njëni që si ka mundësi me ndiqu. Gajru Derane e ku pa shku, masin të një bugi. Ishëm pjeqës të shetë grohë për Berika, ishte nga përzën qëndia. E na ju avrahëm, e kështë mbetë, i vogën ishte atë i qakë, pangrahëm. A më dhe mund dhe këti dhe onë dhe nga jenë bejtë bërala. E në u kërështeshë, u më bejtë dhe dhe, e në ne i dhamë grosh, i dhamë për Berika, a se unë jëmë dhamë më tjallë ta për një korebuk, atë e në kështë e, në të kohë. E që në mosë këmë bëhë, dhe i mosën dhe i kur kam dhekë, se dhe i... A të tjerë këmë bëhë njërë. A të rukë atë të? Kjo gjalli ka jurë. Dhe nga patruat të dikohet? Ma atjerë këmë bëhë, ma shkadarë përshë. Ushtari Gajur dhe Ravës, kushtë në njëni për jush përqenjë? A gja shukke? A gja shukke? A keni për të thëmë diqka? Keni për të thëmë diqka?
Na kiedy treguje na tyloje, se dotkujtoho. In ma fejl, tego, ma tego. Afroba. Afroba. Te to, kiesz się, kure organizuj se nbygu, a tere, me e prit mret në Shqipni se prit shim, dizet e dishi. Ska mund si, nese. Amen. A tere, të vazhdojmë me shkollën njëherë, pas taj kujtohet këto për me një problem tjetër. Ne rastësisht u takum në kafe bashkë. Është po. Edhe ju më treguat që keni qenë një nga nxënësit e shkollës në periudhën që mësohesh shqip në shkollën e Gradecit. Tregoni diçka ju lutem. Ne shtë është tregoj, kështu që si së thash atit. Në vitin, në fundin e vitit, në vini e nëqin e tizetit, në fundin e vitit. Besoj në 39-ën. 39-ën? 40-ën. Masi hyri Italia fashiste në Shqipëri, po? 40-ën, po. 40-ën. 40-ën, po. Fundin e 40-ën, unë fillova me më pësu mësim shkollë. Dhe mësim teatrar, amon në ishte pak atër si të them në të kohë. Pjesërisht. Edhe fetar, edhe... Ashtu. 41-ën, 42-ën, 43-ën. Unë ndërprej shkolla dhe halim dhe halat që i këndushim. Mas 43-shit? 43-shit unë ndërprej. 44 nuk ishim shkolla, se atëherit e lufta përdojnë. Që i këtë ndërshë që i këtë ndi ju. Lufta dytë përdojnë. Lufta përdojnë është liru 1945. është liru i Jugoslavije, që i të tërë. Dhe pas të e... Nuk është tiru, po pushtu nga komunistë. Nga komunistë. Komunistë? Nga komunistë, gjithë komunistë. Pas të e vazhdu më shkollën 1946. I fillove e një klasë, e te klasë i vonë në kone Shqipërisë madhe. Edhe një klasë e vonë në basë shlirimit. Dhe kjo shkollë si quhesh? Në emi qëj shkolla Halim Derala. Shumë dukur. Po mirë, a kishë pritë në njëherë pëse ishte bu emi Halim Derala kësa ishte? Atëherë une nuk e kishë në dërmend, hiqë basën dhe i prej babës tim dhe këmë të gjurë, si Halim Derala, Hisen Derala. Dhe Gajur Derala. Gajur Derala, kanë qënë qënë të Mehmet Pasha. Ashtu këtë? Pidigra, ashtu? Po. A masoni vonë, vonë e këmë dhe gjënë, unë ndërë që arim të ramë në këtë që... A të ndjallë interes e kush ka qenë Mehmet Pasha? A i pyte babën? Mehmet Pasha ka qenë një, si të tëmë, si pasonit, si një fshatin gradec, ka qenë me emën ka qenë. Si Pasha? Si Pasha, qenë, më i pëse... Si shtas që janë si ministrë, si të tëmë. Se mune që nuk e mba metrën, Halim Derala nuk e mba metrën, se kur të abdik, se kur nuk e mba metrën. So që i mba metrën, që kom të ljubi, babë që i... Emnat. Në shkollë, ke kishit mësus të shkollës? E, mësusin e shkollës e kishin zetë prej Durësit. Prej Kuksit apo prej Durësit? Prej Kuksit, prej Kuksit. Edhe... A i ishte një djetari po. A, sa po. So dhe që i natë ko, ishte... Si të thëmë, nuk kishte pasuri i fortë. Në merë dhe ne pak, në? Ko luftë? Këshën përgjësi, gjithë grupit. Ko luftë, nuk kishte pasuri dhe nuk kishim dhe për libra me vlejtë. Ishte krize ekonomikë, si të thëmë. Si për mbate, si për mëran, si për pri, si për veshë mbate, ishte dopsi e mare me. Po me gjitha te mësusi ishte aqë i pregatitur në sajur? A mësusi ishte i pregatitur, ishte pata në përmësim, vetëm që ishte me librat ishte në krize madhe. Në krize madhe. Ju më tregut edhe diçka tjetër që në klasën tuj, qëpa fotografije mashit se edhe ajo ishte shumë të nësë? Ishte fotografije në Berhojës. Jo, para në Berhojës, në periudhën e mësusit shqiptarë. Kjo ishte klasa, që kështë që klasa, që e kështë që Kush fotografi ishte e vendosur në klasë, më falë të qka? Drejme. Shumë bukur. Ishte fotografi e Skenderbeu. A, ashte.
Jo, ju më thatë kështu që deri në 44-ën ishte vetëm fotografia e Skënderbeut. Ashtu. Masi hyri komunizmi në... Masi hyri komunizmi... Komunizmi u vendos edhe fotografia e Skënderbeut. E Skënderbeut. Dhe pastaj, në çfarë gjuhë vazhdoi kjo shkollë? Mas 45-ës. Mësuesi vazhdoi të ishte shqiptar? Gjuhë shqip. Gjithmonë, ha? Gjuhë shqip. Vazhdoi të ishte shqiptar. Gjuhë shqip. Kush e zëvendësoi zepin? Qepi, pësus i ishë prej fshatit periok, refet i mërtizani i gjushë. A, ma vonë? Ma vonë. 46-ën, unë e mbarova vitin e 4. Shumë bukur, sa nëzënës të kësaj klasë e jetoj në akoma? A i numëru ma përsisht? Që këto nëzënës që janë, vetëm ka një dit, pashimin është i djeku, e pashukurie, edhe këtë të gushë këtë. Ja, i mazit i përshimur. Idrizi. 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 Idrizi nuk është me në barabu. Sa vita jemi sot të gjallë, konkretisht në këtë zemë të shrejt nga... Këta jemi tre. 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 Të dhe dhe ju kemi bëdhe një mirësit madhe, sepse ju kemi një dhe shoshkate këtu, e? Shoshkate. Kime edhe ma shok tje, sot që ata në vjenë. Në gjallë dhe E, që këta që di, që këta di thëmë. Ne na vjen shumë mirë që njëra shkolla e parë Shqipe në Gradec e ka pas pikrisht emrin e djalit të parë të Mehmet Pashës, Halimbej dhe Rallës, me që shkolla sot, drejtori shkollës, me gjithë kolektivin, po përpiqen që ta zëvendësojnë këtë emën, jo me Halimbegun, me që kemi një figur akoma më të ndritun se djali Mehmet Pashës, ta vejnë emrin e Mehmet Pashë dhe Rallës. Dhe kjo do jetë në ndërë të gati. Duhet, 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 duhet. Shumë bukur. Ma e ndërshme që e. Po, edhe ne do t'i bëjmë një dhurat shkollës me këtë rast, një fotografit madhe, sa t'jete mujtur në smalohet, pikrish me këtë nëzënësit e shkollave, dhe se cilit nga ju do t'ju japim gjeni vetë vetën aty nga një fotografi në dorë. Jo, mund dhe ta vetë dhe ta bëjnë shumë fotografit madhe me... Me të vëllë të minjetit. Këtë do me bërë? A? Këtë të cilë, fotografin e shkollës? Apo jo, me këtë të këtë të këtë të lutër. Së më bashkë në rinjit edhe këtë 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 këtë. A ndi i dajë vëllë? Së më bashkë në rinjit edhe këtë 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 këtë. Aha, ta shek, si e këtë jemë një? Recep Saliu. Recep Saliu. Ka shë mëj kurs? Unë e sërështë e këmë qenë shkollën në Tito Vëlles. Fshatën jë volqisht në japë. Shiko, unë ju pyta ju që unë do t'ju japë një fotografi, ju më thatë do t'a bëj vetë. Për cilin fotografi ishte fjalla? Cilin fotografi do me bëjtë? Do t'a bëjtë të madhe. Kush është ajo fotografi? Fotografia e kuj? E me Mehmet Pashës. Pse e do natë fotografi t'a kesh? Po të e duhe se... E duhe si katonare, e duhe dhe si... Ka kone i joni ka kone, ka qenë i shqatë në tonë. Aj, edhe pse ishte pash, si shtatë to dhe i pasur... Si, qëfar mardhonje është kishit gradeci me Mehmet Pashën? Cile kishin mardhonje? Po ne që imi pak ma të vjetërm, e kemi ndaj me Mehmet Pashën që jo është ka kone heroj. Heroj gradeci, edhe njëkosisht ishte prej gradeci, ta? A mën mend, keni një gjithë ku ka lejme me të pasha? Ku ka lejme? Ku ka lejme? Qëkut në godej. Nuk e dinë, ku shë dinë për jush, se po bëjmë të amërë së me tjene dhe shkohë? Qatë në godej. Nuk e dinë, ha? Asi nuk e dinë nga jush se ku ka lejme, a gjështë e këtë... Mos ka lejme gradec. Me të pashe ka lejnë gradec më një? E, pra, gradec ka lejnë. Të cila shpinë, shku me parë më shpinë që ka lejnë me me të pashe? A gjenë qoshe është. Ashtë në qoshe. Aty të shpia e që sot manemi në shpia Osman Barutit në ta. Osman Barutit. Osman Barutit. Osman Barutit. Osman Barutit të bitë Osman. Të bitë Osman. Selim e të që ka. A te ka lejnë. E që baba ka zonë të kura martau e sa të pashe baba e me me të pashe. Baba i Mehmet Pashës, Hasan Pashës. Hasan Pashës, e? Kura martau e ka marrë gruën për tërveni. Me erë po, kur ka hejtë mshilët atë natë, disi mshilët, e sërte, e ka pa gruën, nuk e ka përgjënisë. E ka me dhe dhe pratë. A jo i ka thonë, mos pashë, mos dhe pratë.
se të bëj një gjarë që këtë botën të avullojë. O, asa interesant kjo, e? Ene ka hi, ene ka fletat natë, ene zoti me të madhë në vetë e ka farë këtë gjallin në me të pashë. Dhe shumë interesant, me gjithë se Hasan Pasha ka jetu në Tetov, lindjen e djalit e ka bërë në Gradec. E, lindjen e djalit në Gradec, se dhe ka zonë të pjakën, që kur ka hejnë, nuk e ka përgjenisë, nuk e nuk ka kanë e hejnë. E në kur ka hejnë, mrejnë dhe ka bërë prapë dalë, ajo i ka thërën, mos pashë, mos dhe prapë, se dhe të bëjnë një gjarë që kitë botën të urmojë. E ne, hakën i këmë i ka lejnë ki... Tregoj e pashë. I kalime me të pashë, zera. I kalime me të pashë, edhe si me të pashë. U dhek si ushtresh qiptare, për krejtë. Merëndorë. U dhek si prvi ministeri i u dhek si qiptare, me të pashë. E, ka godit nën e këti që e ka bo, me të pashë. A mani me një si e ka pasemi nëna e me të pashë? Jo, nuk e di. Ndosha nuk gaboj, pa e ka pas esma, e diu. Si? Esma. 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 Boha që e ka kujti esma. Ama gjallin e ka bohë si ka thonë vetë. E ka bohë, me me të pashtë dëravën, e ka lëmohë me bohë. E në qashtu e ka godit, edhe gjallin. E me gjithi të dhe. Pa thoni diqka. Nuk e di. Ma që të sejpë. Se një vijë, në ishë në dirë. Një moment. Pera. Kënë kanal në di këmpa, i se mbegu më bandë një qenë në zi i përdore. Po, hajë së vërtej, ka dashë në qenë. Me qizë me zezë gjata, ta ta i këmpa të di, e i mbegu në i se mbegu, dhe se përpara si këmpa. Ma ta i këmpa të këtu. Këtu në Gradec? Gradec, ke shpej a gjivajit të gjek, shpej tjetër, vetë një borë, kjo, a gjek e nazitë kërë. Po të kështë në se i kanë kabile, zërë, ku ka i kështë? Pa për kabile. Të tërë i këmë pa, ato e nërë që gjithë rëfjesë. Në rrasë këmi ka tre jetë. Që kështë, që mi gjutë më vonë, ku shë janë të persona? Gjishim në që ku shë, fa në vishim pa. Se i këmë lezi e në gjemë dalin leu, të di? Pa në vishim, ose në gjemë desë, në me të parë. Të të gjishim pëtinonë, të di? Baba im ka zonë të shopë, më këtë babë. A i të shopë. E diunë, më jam taku me babë. Së që jam taku me babë në tuj. Baba ju i ka qenë ushtari Gajur dhe Ramës. Jo, ushtari. Dhe jërë dhe morë është pa e ditë rëherë. Po e ditë? Ti shkohë. Ta më njëgjojmë me gjithë se... Hoxha Musë është i ri. Me gjitha të e, është një pasar si familjes dhe Rama. Dhe saj që ju që një kabile. Dhe i djali, ose lipi më mirë me shangë, i haqimë kështë dhe i ti. Dhe ta ndjejmë të që të qëpa do të në fordë një shka. Në urdojë, vërgjë, vërgjë në ditë më shangë. Do të themë atë se... Fatkesia mërë madhë është se gjithë të figurat të famshme të historisë tonë komtare. Edhe fati mërë madhë është ajo se po këta njerës më eminent të këtyre trojeve janë të lindur apo më prejardhë janë nga fshati Gradec. Edhe unë si një pasar dhe si fejsin të rala, me vërdet kam nderi që në emën të familjes tonë të shprehi në djenjet dhe emocionalisht të mburëm me këta figura. Mirë po, si thash edhe në fillim, fatkeqësia më e madhe është ajo se neve nga rrëfimet të cilat në janë tregu, shumë pak kanë ngelë nga jo pasuri e historisë së tyre, të cilën e luftës së tyre, të cilën e kanë bërë për këta njerëz, për këtë popull dhe për këtë troje. Duke ditë se qëllimi i tyre i vetëm ka qenë duke filluar prej Mehmet Pashës e deri te Hysen
dhe rallë ose gëjur dhe rallë, qëllimi i tyre final ka qenë që të mbrojnë trojet etnike të popullit shqiptar, që mos lejojnë që armiqët, qoftë të sërbëmëj apo dikush tjetër nga jashtë, të ndikojnë të ata dhe të shkrinë historinë apo të shkrinë kufit në të cilët kanë vonë dhe të thotë ma të kufit kanë detiru që një pjesë e popullit shqiptar të ngjeli jashtë trojeve shqiptare etnike. Unë si një pasardhës, vetëm atë që ka kemi ndëgju nga pleqët tonë, nga paraardhës tonë, cekin pikspari duke fillu krimi me të pash dhe rrahës, e cekin të rejmërin e ti. Mirë po, krahas krit këtire gjarëve, edhe pse a ishtë njëri i famë shumë, edhe në pushtetin Osmanli, njëri i cili vizitoj Bagdadin, vizitoj gjitha shtetet, onë e kanë botës i rrahë, mirë po përsari lidhjen e ti parafisnore kur nuk e kishë haru. Gjithmonë kur kthehej në trojet e tij, e tija etnike, vizitonte vendin, vizitonte vendlinjen e tij, vizitonte familjen e tij, domethënë aty ku i dhëmbte ajo, aty ku e lifte atë diçka me këtë fshat, me këta njerëz, me këtë popull. Do të them se këtu tregohet edhe fisnikëria e tij e pastër, e cila me të vërtet me urtësinë e tij të lartë ka arritur që këtë popullat, këta njerëz të bashkojë, ti mbledh me një flamur. Edhe ato që mund të bëj sot gradeci, është vetëm ajo që këto rëfime, këto ngjarje të cilat neve në tregon historie, ti mbajmë të gjalla në zemrat tona, po ashtu edhe pasardhësve tonë të amësojmë, të arrofejmë atyre se me të vërtetë gradecit i takon një histori e lashtë e famshme, pse se ka pas në derin që në këtë vend të linjë të rimi si kur që është më të bashkë dhe rallë. Apo prej këtyre trojeve, prej këtyre vendeve të dalën prisit shqiptarë, sikur që janë Halimbeu, Kajurbeu edhe Isembeu. Dhe të thotë udhëheqësit e popullit tonë të cilët fatmirësisht mbronin gjuhën e tyre antare, mbronin të drejtat kulturën dhe civilizimin e shqiptarëve, do në thamë muslimanëve, në përditësit. Nga rëfimet që në janë rëfirë me edhe flitet edhe për vendosëshmërin e bive të Mehmet Pasha dhe Rallës. Duhet them se edhe ato kanë pas fatin ndoshta që kanë qenë familjë të një prisi shqiptari, cili ka qenë ministri i pari i ushtërisë shqiptare. Dhe si të atëin, kanë pas edhe në ato, dhe ato kanë ngjel idejet e prindrit, idejet e babës në cilat i kanë të rëshëgu ato. Dhe me ato ideja janë mundu që idealin e ti të pastër, edhe idealin e krit këtire trojave të ngjallin edhe të mbajnë ngjallë në këto vende. Do të thëmë që kanë luftu që asesi ki vend mos shkëputët për Shqipërisë marë. Do të thëmë që krit këto vepra, të punë të cilat ato i kanë bërë në atë kohë, kanë dhënë një kontribut të spako, ndoshta ne kemi ngjel jashtë kufive të Shqipërisë. Mirë po, ndjenja tona, jeta jonë, emocionalisht ja jemi të lidur me kulturën tonë të pastër. Edhe falenderojmë Zotin që Islami ka qenë një ndër ato faktorët të cili i ka dhëruar traditën tonë, çka e kemi, kulturën tonë, edhe ndjenjat tona kombëtare. Kretë kjo është, të them, vetëm si një shikimi jimi, një aspekt e shikimi tim se si një shohë gjëra në përgjësikë. Të ndërvim, sepse vetit e Mehmet Pashës, vetit ushtarake, nuk e pengonin për të kushtu edhe problemeve të ndjenjave të ti fetare. Unë kam marrë në intervjiz dje një shapat të gradecit, 100 vjeqarë, të cilën e kemi edhe të dokumentume, që në vërtetoj që edhe pikrisht gjamin në gradisht është ndërtu nga Mehmet Pasha dhe Ralla, ty gjithë edhe nënin se si kshatarët të jenë sa më të knaqur në pozicionin që e do të vendoset, në ndërtimin e saj, dhe njëkosisht se si a i për, edhe pse kishte probleme ashtë nëlaja lufte, viziton të regullisht gjamin e gradecit, a i dhe të bitë ti. Kretë këto fakte në japin edhe një mundësi tjetër, të them edhe atë se ka qenë si një
vi një familje shqiptare muslimane dhe me siguri që është edukuar edhe në atë frejmë islame të pastë. Dhe krejt këshillat e ti, apo vendimet të cilat i kanë marë, kanë qenë aq të pranueshme edhe aq të logjikshme në popullatën sa që populli ato i ka pranuar sikur ilaçin, si e pranuan ai semuri, edhe këto ideja, këto vendime të ati kanë qenë ilaç për këto vende edhe për këto troje. Mirë po, kur e keni edhe faktin se ka qenë njëri i cili ka vizituar dhe domethënë ka shkuar në xhami, ka bërë ibadetin ndaj Allahut xhaleshanu, këtu më jep edhe një fakt tjetër se nuk ka qenë të them pjesëtari bektashizmit. Atë duhet të them, se kritë këto sekte hi nën ambrellë e cila është universale, ajo është islami, më thënë feja islami. Këto janë sekte të fejës, duhet të them atë. Mirë po, me qenë se ka qenë njëri cili ka shku në gjami, ka vizitu gjami, ka bo i badet, ka falë në mas, mund të them dërish se nuk ka qenë do shtë pjestari i bektashizmi. Mirë po, është mundu që krejt ato sekte, krejt ato ndamje të vogle të cilët kanë hasë në të troje, të izjet edhe të afroj në nëmrelan islamë. Dhe të thotë, punët e ti kanë qenë më të vërtet, veprat e ti kanë qenë aq më dështore, sa që asë një palë e këtire troje, qoftë bektashia, po qoftë i ehle sunetit, nuk janë njerës të cilët, bile edhe për një zero nuk e akuzojnë për asë gjonë, po të gjithë folën me flasin me mburje edhe me knaqësi për figurën e famshme si që është me Pashdarat. Këto ishë fjallet e minja, inshallah, Zotë ato, lusëm Allahun Gjeleshanu, që Zotë ato të ishë përblej me gradet më të larta në votën tjetër. Edhe inshallah, Zotë edhe neve në mundëson, duke shpesu që në ditën e kiametit të jemi bashkë ma të njërës edhe të jemi nën flamurin e pejgamberit alayhis salam dhe me iznin e Zotit, lutem Zotin Gjeleshanu që të gjithëve neve të na falë xhenetin. Amin. Për të ngrihë ju halimbeku. Kur kalon. Unë e ngrihën se është i jone ka nderin për të gjumërin. Ai ka thonë në kursin. Merëm të halau, ato jenë ngrëmaj të nejë së në kandet, ullë të nejë angri. Këtë thamë pësë ngrëmaj të se di, ashtu si mërë një gjonë që së në deta ullë të këka përësia. Këtë kaluja e të tje, së në deta ullë të u qohën ullë, pra një ndërë. Pa, ai ka pas ato... Ka pas autoritet në vete, ka pas. Merëm ato kush kanë konë. Dola pikrisht këtu në radhë para për t'ju falënderu ju të gjithëve dhe t'jemi ka shikuar. Ndodhemi këtu në mes jush dhe na jepni këtë kënaqësi shpirtërore dhe e dyta do t'i bëj në këtë rast do t'i bëj një thirrje të gjithë njerëzve që do të shohin këtë program kaq të këndshëm televiziv, që cili do që ka dëshirë nga të gjithë trevat e pologut të kontaktojnë me neve, që mund të pasurojnë këtë histori të vogël që është rujtë dhe elme për zemrat tuja. Ju falemderit shumë të gjithë. Falemderit. Për këtë ushtrim të jurëtimi, ka shumë të tëre, mundën vetëm të hirë një pak ma asën Sabri. Sabri e jo. Ne do kejtë një rast. Vazhdo ti bërgjët e qëtë bisjetën si dëshë të apë i, ba një atë piqën të anë një. Pa. Pasën e do të vazhdoj unë? Pa. Ja, do fillojnë kështu. Ne jemi sonte për një vizit për herë të parë me një familje me mjemnin Kuqi. Nga... Nga fshati Kotli. Fati nga soldin e të familje krejt rastësisht, nga dëshira e madhe për të takuar një person i cili i përket Kotlinës. Prandaj, ty pas e bisedat janë tepër interesante, vendosëm që të bëjmë një emision televiziv kushtu pikrisht lidhjeve familjare tona
me familjen kuqe. Dëgjues të nderuar, këtë emision me dëshirën tonë do mundohemi ta japim për publikun, për Tetovën dhe për të gjithë Pologun, për të mësuar historikun e Pologut, historikun e 100 vjetëve përpara, që fillon me shumë patriot shqiptar, por ne do përqendrohemi pikrisht te Hasan Pasha dhe Halla. Arsyet për të cilën unë erdha me këtë familje ishin për të mësuar një ngjarje të cilën ma kishte treguar baba vazhdimisht, një ngjarje që e lidhte me Kotlinën, e lidhte me patriotizmin e shatarëve Kotlinës. Mirë po, biseda na çoi shumë më thellë në historinë e Kotlinës. Na çoi 100 vjet përpara, me që fati jon është sepse Selimi, që jeni ju, Selim Kuqi, nga fshati Kotlin, ka pas bab, pikrisht një nga patriotët e mëdhej, bashkëluftar të Gjyshitin, të Mehmet Pasha dhe Rallës, i cili zoti i dha jetë dër 101 vjeç, kur akoma ju ishit 35 vjeç dhe dini shumë gjëra për të na thënë. Atëhere, me që keni mundësi me në thëmë diçka edhe për babën e Mehmet Pasha dhe Rallës, unë kishe me pas dëshirë të thoni njëherë atë që farë mani me ju për Hasan Pasha dhe Rallën. E, për Hasan Pasha dhe Rallën, që kam ka thonë baba im, për ju të regoj, se shatin Kotlin e ka pas qiplikin e vetë për bati, shatin Vurcë, e ka pasë Ratajën, Vëtbregën, Janqishtën, Eginovcën, edhe në fshatin Gëtlin, kanë ndërtuar një gjami para 120 vjetë, me munin e vetë, që ja u kalon fshatarve edhe fshatin, ja u ka palën, që plikin e vetë që i ka pasë fshatin, ja u ka palë fshatarve Gëtlinës, edhe ju ka dhonën, disa dhima me ndërtu gjami. Edhe kalonën një zabel të mafë për gjamiën që ju ka thonë fshatarve sa herë t'ju duhen diçka për me ndërtu gjamiën ose për me furnizu gjamiën mundit prit një atje qëfar do gjonë ose drumë, ose direk, ose drumë për qëtë, ose për gjamiën, për me dresën e gjamiës. E tash ka gjithë për Mehmet Pasha dhe Rallën, për Hasan Pasha dhe Rallën e qash të dëvim të gjalli Hasan Pasha dhe Rallës të Mehmet Pasha dhe Rallën. Mehmet Pasha ka qenë të tu një pasha ma i madhë i gjithë pasha larve dë vilajetit. Ka qenë general me gran. Edhe aj ka pasën mbrojtësit e vetë, ma shumë i ka pasën nga fshati Kotlin. Ka pasë babin tim, me gjithë vlajnë e vetë mërgjonin. Që ne prap rastësish e gjetëm para disa minutash në fotografin. Po, para disa kohë që me tregove fotografit, i pash fotografit ati, edhe po më teket të treguj, se qish ka qena nga të kohë puna. Ka qenë babe im, Homs Kuqi, Mërgjon Kuqi, të dy vlaznit, edhe ka qenë Zilbehar Kuqi, nga fshati nalt, i mahalës tjetër. Ka qenë Salahi, Mehmetit, e ne Alijaj Mehmetit, të di vlaznit. Edhe ka qenë i familjes kushërin i babës, Mën Kotlina. E të përserit i kojkën bënë. E kur janë të buë edhe njëherë, në Harabati Babateqe, me pi kafe, ose kur kanë pasën konsultimin në Harabatin Babateqe, Moni ka ardhë gjithë një më vonë. Edhe kur ka ardhë Moni,
Ato i kanë bikat, hajde, hajde mon Gotlina, se sa shesini e kap Martina. E... Me që njemi pikrisht e kë harabati i babateqes, sepse paras disa diqë besoj që e kemi pa, krejtë si rasti ju i ne kemi bën një emision në teqe. Po, ishën televizion. E patju. Dhe krejtë rastisht, si që tam në emision, pikrisht gjyshi i baba Tahirit ishte njeni nga luftarët e Mehmet Pashës, njeni nga besnitët e ti, që e pam në fotografi, që ishte Mingjoka. Po, e Mingjoka? Bukur. Edhe mu më përqen që bëhet këtë diskutim që e të gjithë këto luftëtarët e kësaj kohë, nuk e kanë nda teqen, me gjithë se kanë qenë musliman, nuk e kanë nda teqen, nuk e kanë nda diçka nga teqen e të bëqashive. Sepse i kanë vilë gjërat përbashta njëri me tjetërin. Teqen e kanë pasën, si të të thomë, si në shtëpi, mbrojtje. Tubimi, mbrojtje, ku janë mbledhë ati, kanë po diskutime, edhe e kanë pasën, si të thomë, do njëherë kur janë të buhe për qef, me pikafe ati, i kanë mbledhë shëqninë, kur janë ardhën pashallar qërë, pi Ori, pi Struke, pi Përzereni, pi Giloni, pi Pristine, gjithë pashallar kur janë ardhë, Mehmet Pajderolla, ati i ka pritën. Se e ka pasën si sobe burrave, si sobe mikpritësja ati. Do me thënë, nuk është rastësi që edhe a i pushon pikrisht në teritorin e teqes, që i dole dvari ati. Edhe burin e ka aty, se ka qenë në veni vetë. Veni, ku jenë mledhë. Ku jenë mledhën, edhe e kalon sigurisht me gjojë se aty të më vërosni. Ashtë i kalon të baba ju. Ne me gjitha të fotografi babën edhe... E, kur fotografi, ta që do të vetë nga maga këtune, e dhe e këthej bile ka kamera, pak kone, babajin... Ja, e këthejmë të nga kamera. Që këtune është babajin, si i vjen këtune i katëri, në bi kokën e Mingjokës. E Mingjokës, është babajin. Këtu vjen Zilvehar Kuqi, për fshatit Kotlin, për këtë tjetër s'fashtë për mjadimi, Salahi, edhe këtu është Salahi, Salah Ljoki, këtu është vlaj Salahit, Ali Ljoki. E këtu është baba im, e për mamë Kotlinën, s'tashtë sën për jashomi, kush ashtë të nesë, nuk e këmë pani, ka vdikë ma herët, nuk e këmë mëri, e di se ka qenë, bashkë mbrojtësi me Mehmet Pashës, që kanë luftuve kundra terrorizmit Maqedan, në Slav, e ja ku jenë komitat këtune, që i kanë arrestu komitat, vjela ca. Për të mbrojtë, se me Mehmet Pashë Derala... Ju direkt nga baba juj, qëpar keni ndigju për të një gjarje? Ka pas rast, e ju nuk e keni ditë se kjo një gjarje ka hyrë në historinë, nuk mund të thëmë në historinë botërore, sepse kjo është e shkrujtur në të frëngjisht. Do me thëmë që kjo kanë qenë një ngjarje e veçantë, jo vetëm për pologun, po për edhe më gjërë pologut. Ju, se diqit që kjo fotografi e egzistan? Qëfar keni një gjuju nga baba im? E, baba im ka të rëgjike, për Mehmet Pashderalën, se këto e kanë qenë mbrojtësit e Mehmet Pashderalës, Këto e kanë mbrojt venin, nuk salë këtu në pologën e të tovës, po alin Shkupit, Kërqovës, Strugës, Torit, ku janë paracit komitat. Këto kanë qenë 12 veta, por ato tjertë nuk pedim të ashtë ku janë. Që këto i tregova, kanë qenë 12, që të thëmë, që u bëte me Mehmet Pashës, që kanë mbrojt me Mehmet Pashën. Edhe ku kanë qenë komitat? Ose do një bandë turke. Qëfar probleme është bërnin komitat edhe bandat turke në teritorit? Vilshin, Plaçkiçin, Vilshin Bakti, ishin në Prashpeja, kanë bodhonime, kanë moral tonë, agrave, kanë Plaçkiçin. Që kanë pas ato, pia soj kanë një duhet. A mundeni me më thënë edhe diçka, qëfar dini nga baba, si u mashin gjithë kjo, gjithë këto njerëz besnik Mehmet Pashës, mrapa atyre kishin një ushtri, pat ju? E, Mehmet Pashë Derala ka qenë një burë i gjallë, që ka qenë në general i
ushtërisë osmane. A në qëtërën anë, ka punu për qeshtën kombëtare shqiptare. Isë Poletinin, Bajram Curin, Idris Seferin, Hoq Kadrien, Hasan Prishtinën, Haji Zekën e Pejës, Iber Prezereni. Babën e mëfti, gjyshin e mëftiot, si e qënin, pasa gjyse, që qenë mëram, mëftarit? Mëftari vaja. Mizaja ti Dauti ka qenë. Se në pa mëram. Mizaj mëftar, mëftari vaja jeton të hartë. A Mijaj ati Dauti ka qenë edhe ajnë në këtë grupën e Mehmet Pasha Dheralës. Pa, i të këtë ka vitë dhe nuk është direta përcaktojë. Dhe qëtë kjo organizim arrinte të mbahesh nga vetë populli me Sandigjova nga ju, nga vetë populli shqiptari të në tredave, kontribonin materialisht për të mbajt këtë ushtri, për të mbajt këtë qetësin për lokë. Renin, qetësin. Urtësien, edhe për mbrojtjen e popullit shqiptar. Tashi mund të vazhdoni një ngjarje tjetër nga ato që ju ka tregu baba, kjo u qartësu. Për çaj ju intereson tash për kafshati im, apo për pëllogat e tonë? Mund të më intereson të për shemo pse shumica e besnikve të Mehmet Pashës ishin pikrisht prej Rataj, prej fshatit Kotlin. Mehmet Pasha ka qenë burimeqëm, a i ka caktu dhe i ka njohë pëtërimat kush janë, besnik, që se të kanë traktu kur njëherë. Edhe ma shumë ka pas besë në ta, që ku i ka qu, ja kanë sos punë. Në gjdo luft, në gjdo bjedhje, në gjdo banda ku ka pasën, këto kanë shku i kanë gjdo banda. Dhe unë mendoj që këte e kajtë. Edhe Mehmet Pasha ka qenë i knaqëm, nga anë e këtine. Edhe gjithë një i ka pasë matë ahnut, e Mehmet Pasha Dheralës ka qenë këte e bura. Po, është interesant edhe diçka tjetër. Edhe Hasan Pasha, jo rastësisht pikrisht në Kotlin, ka ndërtu gjamin edhe krojnë dhe gjithë që flikun e ti ja ka falë Kotlin, ja ka falë bashkë shatarve të Kotlinës. Do me thënë, aty ka gjithë diçka të veçanë. Po, qëqa, Hasan Pasha... Hasan Pasha... Baba i Mehmet Pasha Dheralës, edhe i ka gjithë ati diçka të mira, bujare. Sepse ne dim dy gjëra, Hasan Pasha ka ndërtu gjami në Kotlin, dhe Mehmet Pasha ka ndërtu gjami në Gradec. Edhe në Gradec, rrëtë viteve 1911, thonë bashkë fshatartë e ti Gradecit. Dhe thënë, aty ka... Lidhja ka qenë shumë e fort me fshatarët. Ju më thate dhe diçka interesante para se të fillojmë emisionin. Si ka rezistu Kotlina gjatë pushtimit Osman? Gjatë pushtimit Osman, ati ka pa Mehmet Pasha Dheralës e Hasan Pasha, edhe i biri Masanjena, se Kotlint kanë qenë trima. 300 vjetë. Pi pushtusit Osman që ka qenë këto të redha, këti ka shkjelën në pshatin Kotlin s'ka mujtë me një. 300 vjetë me vones ka mujtë... 300 vjetë me vones, mas 300 vjetë si janë ardhën, mas 300 vjetë e kanë hinë pshatin Kotlin. Kanë bëvit me hinë Kotlin, shumë imë. Edhe nuk ka deshtën pshatarë, tilon turqit me hinë pshatin e tine. Por se Pasha ka arë me tenka, me topa, i thëjnë anë e një mahalë, i thëjnë bjesht, këta me një malësi ati. I ka kurdis topat, tenkat, ushtrien, ditobore, 6 javë dit. Edhe qka ka pas bakti fshati, kejt i ka mledh, i ka hangër me ushtri. Ju ka lohën as gjohas, drithas, milas, bukat, mishat, kejt bakti për ka hangër me ushtri. Edhe ka mbet fshatarët ma vetëm me shpia. Edhe ju ka thonë, në qovë se nuk në prënonin fshat, në shpe një armët. Atëherë, cilës se nuk në prënoni, do të va gjekë me fshatin. Me rezistencë. Edhe, masën e kanë bani marveshje, e në jënë përtu kanë hinë pshat. Edhe, atë kanë arrestu disa njerëzit, edhe i kanë që për një me. Edhe ato nuk jënë të ki prapë mo.
edhe mendoni që po sot si qëndron pozicioni i Kotlinës, më falë se ju pyes. Po shiko tash pozicioni i Kotlinës është i vërtetuar nga komunizmi serboslav. Veni është malësi, disa jonë hikën në përfshatë atjera, në përqitete. Sot fshatë i Kotlinë manë 600 familje, 600 shpi. A këtë shumë e për cilë është kontributë? 600 shpi. Në luftën që bëhet? Ma shumë se 100 shpi janë të to, Kotlinë si e të e. Ma shumë se 100 apo 120-130 janë shkup të ramë. 3-4-10 janë Ferizaj. 20-30 jënë Kaçanik, 20-30 jënë që në Antelende. Edhe disa jënë Trazove, ka edhe në Përzeren që janë hikën, ka edhe në Prishtin, Kotrin që janë hikën. Qishën mas... edhe në kohën e Turki që Trazove, ka edhe në Turki një 3-40 shpej. Që janë hikën. Po, e të është pëshati manë 65, 60 shpi, këtë pshatit. Ti themi për sëri në gjarjes, besnikrisë të babës tuj me gjithë këto, me gjithë këto trima, ti të këthejemi viteve 912. Qëpar ju ka të regu baba për vitet 1912? Për 1912 në ka të regu si ka liftu me Met Pasha, në Pin Perizaj ka arë të kënjena, ka shari, të liftuve, të liftuve, të liftuve, në të to. Deri këtu, ma të qekë, kur ka dalë për në Shqipni, nuk i a di historinë ma të qekë. Sepse nuk e ka shoqnu për të shku deri në... Nuk e kanë shoqnu të gjemë, nuk për me shku deri në lorë, nuk e kanë shoqnu, se atëherë ka hipë Sërbia, ka marrë venin, pasha me ushtërinë vetë. Ka jetë, këto ka merë këtu. Dikush në Burgosë, dikush të Burgosën. Në cilin vit ndroj jetë baba ju? Baba ka ndroj jetë 1970. 1970, që ka jetu 110 vjetë, a i lim 1860 vjetë. Qëpar ndolli me te në vitet në vazhdimësi? Se me Met Pasha shkoj deri në Vlonë, u formu qeveria e Vlonës, u bo ministri i luftës në qeverin e Vlonës, erdi e vdishin të to në 1915. Dini diçka tjetër nga kjo, nga lidhja e tyre mes një tjetërit? Ma të qesë. Nuk ka qenë. Mirë, atyre unë mendoj që... Kemi konë, kishme mujtë me ditë diçka, ma na imi konë të... Kemi qenë me... Të kapilun për i komunizmit, kemi guzune, për një fjallë, me përmena Enver Hoxhën, këshqët, për një fjallë, me thonë, betëm për Enver Hoxhën, 3 muaj burg, ose 3 vjet burg. Që pushtim, në dhe mbaroj, që pushtim. Pastaj ngjarja do të vazhdoj me vite me Met Pasha dhe Rallës, se si janë bo vite e ti stret pikrish në Kotlinën tuj. Edhe mendoj që... mendoj që këtë ta lejmë në një fazë të dytë të këti emisioni, sepse ky që qëllimi ardhjes ti me këtu, se unë nuk dije se cila është lidhje me Met Pashës, me ju pikrish, me babën tuj. Unë dije se qëfa lidhje është mund gjej të babës tim me një prej Kotline. Po fati e solli që ne u desh të hynim më thellë në këtë ngjarje dhe mendoj që t'ja lejmë një emisioni të dytë të cilin ne do t'a përgatisim disi më mirë në këto ditashme dhe për sonte mendoj që ky emision të mbyllet me kaq. I falenderojmë të teleshikusit që na ndoqin me kujdes, kam besim që kjo ngjarje do jetë veçante edhe për to, ashtu siç është edhe e, për emisionin e ditë, që fëse doni, ta vazhdojni, apet një natë tjetër bujrën, për në bacinëceje, se unë se një... Pa tjetër, prezenca e ti është e lidhun me vitet para lufte, deri sa Shqipëria u pushtu edhe njëherë nga komunistët, sepse, ma, Kotlina shu si edhe baba i me tjere. A e rezër? Po. Hajde. Qina t'i urë? Hajde. Hajde se elbizim pa kamarën edhe në mërë të gjithë. Urë një atë gafër. Se aty? Aty në bajsë. A e popullon, no? Shumë njësë dhe se... E, tash. Qa t'interesat? Pi, qka dim dhe sërgojmë? Tashi du të diqë
fari ju dini gjithçka lidhur me qendrimin e babës tim, mbrojtjen e tij nga fshatarët e Kotlinës. E tash do të na tregoni seni, pse ka hitur, ka ardhur në Kotlin. Atë për në Kotlin do të tregoj unë. E para se t'ju thot pse ka ardhur në Kotlin, unë do t'ju them kështu, që baba mas gjithë aktivitetit që kishte në Tetov, ai u zbulu nga Gjermanë, sepse përveç detyrës që i kryente atyne, si komandant gjandarmerie, ai kishte edhe aktivitetin e tij personal, patriotik, me të gjithë patriotët e Pollokut, dhe këtë aktivitet gjermanët e zbuluan dhe internuan bashkë me vllajin e tij, se gjithë veprimtaria e tij ushtarake komandohesh nga Midja i shkret, nga Juri, sa i si shtebet ushtarak. Dhe të dy bashk lidhur me të gjithë veprimtarin patriotike që bënin, u diktun nga Gjermantë dhe internun në kampet e përqendrimit njëherë në Prishtinë dhe pas asaj qurë deri në Vienë. Aty kanë shpëtuar jetën se shumica shkatun dhe babave me pas të regonte që mas kapitullimit të Gjermanisë, që ndrun edhe disa kohë për rindërtimin e Vienës nga bombardimet nga lufta, dhe shumë personalitete shqiptare që jetoshin në Vienë, ju lutën mos të ktheheshin më në Jugosllavinë e cila ishte pushtuar nga komunistët, të qëndronin, mirëpo ato si patriot që ja kishin kushtuar jetën qeshisë shqiptare, vendosën të ktheheshin të dy, edhe Gajuri Rahmet Pas nuk pranoi që as të ndryshonte pamjen që mos ta diktonin, kurse e matu vesh si fshatar, dhe unë dikte që a ju shef masje qënë kufi e kanë ka të dhejnë ndjerë dhe e kanë shumë në bërgu dhe të tonës. Babë nuk e kanë diktu se cili është dhe baba ka shku i veshën si fshatar në Kotlin, ku aty ka qëndru disa muj i mbrojtër nga fshatarët tuj, nga familja juj, dhe unë desha dhe dhja disa hosira lidhur me këtë moment. Nuk dalë ka familja juarë, por nga gjithë fshatarë të Kotlinës, o koni mbrojtën. Se Hasan Vajderala ka qenë me kjo i Kotlinëve, edhe shoku i Kotlinëve. Edhe djali Hasan Bashës me Mehmet Vajderala, edhe i ka qenë mikë dhe shok me Kotlinë. Edhe ka qenë i shëshnumë, se gjithë një ato ka qenë mbrojtësit e atine. Edhe a i ka pas shpresa më të mdoja për me orë në shtatin në Kotlinës, më ustrehu, edhe me i kalu ati një asë disa muj. Deri sa në mendin edhe të qetsohesh dhe? Deri sa të qetsohet situata për shpëtu pi burgit, pi komunizmit, më të arrestohet. E fshatarët e Kotlinës e ka nërujt ata, si me pas djallin e vetë. Ku në shpi, ku në malë, ku ka njëtën edhe kur ka pasën kuljenarë dhe në komunistë të kërkojnë diqka. Ata e ka strehue me një zgapelë. Ku atje ka jetue, ka njëtën, e ka pasën si sopë të marume, në mezjarë, mekri, ati i kanë qurë bukë. I kanë që huj, i kanë që petë ka të laume, bile fshatartë në këshon kanë shkuve ka 3, ka 4, kanë pjetë me tati. Edhe i kanë bërë shësni, ati e ka kaluve një nën muj atë kohën e vetë. E mas, kur është lërgu ka Kotlina, kur se paskur shku. Finë shkup të tje, nuk i adimo më të qerejnë, se si, ti po thush se e ka në arrestua ti po që danë, edhe mas e ka strahuën Shqipëri. E kanë qënë Shqipënia, sërë tuk e di, po baba me ndonë të kështu, që nuk shta dikush ka thot që, sepse ka jetu një periudhë në Shqipëni e matë, në kohën e zogut, edhe kanë mëndu e vukohën
pjesërisht. Nuk e kam shumë të qartë se cilën periudhë, por kam mendu se ndoshta, sepse ishte një komunizmi shqiptar me komunizmin jugoslav. Dhe kam mendu se atje do t'i gjithë fakte për ta dënu, fakte më të rëndësishme. E pastaj atje në Shqipëni e kanë majtë 7 muaj hetosi, duke mendu se do gjeni arsye për ta dënu. Edhe nuk gjetën, pastaj e lirun disa kohë, dhe pasi u prishën me Jugoslavinë, përsëri e dënuan me 20 vjet burg e tjera tjera. Shumë ndër, unë të kishëm e pas dëshirë, inshallah në i vjen Zotin barë, që të shlirohet Kosova dhe të kemi mundësi të shkojmë për të linë. Do t'i vjen rasti, do t'i shkojmë. Do t'i vjen shumë dëshirë të shokë. Mendojnë se qëndronë ajo tema ku ishte si strej për babën, mendojnë se ashtë akoma. Strejnë ato venët do t'ja u të regojmë ku ka nejt baba, ku është rehu, me kohë është të shnu, po se ato është. Me kohë se shnu, ato shokë nuk i kamo, ato janë vdekën krej. Po ka, do njën, të janë 70-75 vjeqarë që e kanë njohë të isim vjegit. E në Gajurin e kanë njohë të nësë, dhe Gajurin shumë herë ka qenë fshatin tërë. Pak e majme. Sa lajdë është këtë linë e bëjtë? Oj, 40 km. Por se me kohë kovere, shkorkere dheri në fshatë. Edhe baba në këti, nuk e kom njohë. Ama në shkup të hoqë këtë linë. E kom taku e... Për ju? E kom taku diherë. Para vjetit 16. Mrena 6 muje, diherë e kom taku. Seherë kom shku, seherë ne kemi pasë me një ditë, ne kemi thamë baba hoqë. Se baba hoqë ka jetu e... Të me metë pashtë dhe rralë, si shërbetuar. Kur të shërbetuar? Baba hoqë vëdaj babës të. Ajo konë si shërbetuar, këtu mu e ka qenë shumë talent. Me metë pashtë dhe rralë, e ka qenë shkodër. Për me sosën, shkollën e mesë me të fejtë, me dresën, fejtë islamë. Mu më diga një cikë jo e amëll kjo fjalla si shëptor. Si punojës. Fjalla shëptor nuk mu... Më vika një që kera. E këtu të ne, përdojmë si shërbetorë ka qenën, që kur ka nga në burat, shokte me metë pashtë dhe ramës. Si pjestari familjës? Si pjestari familjës? Ajo ka qenën ati, s'pëthëm si kamare. Ose ne këtu më shumë e përdojmë shërbetorë. Që ju ka regullu disa gjaja ka peqa i... U ka bëh ismet, ka qenë izgjoti, me me të pashtë dhe rralla, pse u kanë qatë izgjutë, e ka qurë shkodër, e ka sos me dresën, të dheqarën. Kur është kipi atje, mas e ka qurë për në shtetët arabe, me ndimën e me shpendimën dhe me të pashtë dhe rralla. Edhe atje e ka sosën për hoqë, për ima, për vëllë. Kam një gjuhë shumë raste, edhe prej gradecit që... Ato djemë të rritë të cilët i ka pa aftësi, mundësi për të studiu, i ka qurë... Se kërë këmë pas fali herë të huëgja, unë Gajurin, Gajur Bjegin, babën e këti, e fejta babën huëgjë, të shë babën huëgjë, pika është ti njërë. E, sa, ashtë ka tregu baba jo, tash një herë. Tash mirëve, babën huëgjë, nuk ka tregu, po... Shëmë gjari e i këmë një në sobe, kur ka nërë më safirë. Ama unë i kush, shtiloma, ka pak, qëroma. Kitha anë nga jurë bjegit, gjari me metë pashtë dhe rralës. Vlaj isen bjegit. Ta këndi për isen bjegit që i ka nëjtë 9 mujë dhe të mundë që atë në këtrinë. O ka një shtërëhupi komunizve. Ta që po. Edhe atër i të regoj une se jam gjari i vlajtë hoqës. I cilit thash jam i Hamzës. Eta. Me një darësëm sa të këcim të rekame këmë të i kamën, në më ka marru baba jëtë kamën. Ta që i të kamën për venit, edhe morën të e më qunë të baba jëtë edhe ma regullë të kamën, ma më nëjë tani do parë drasa, dishkata, ma drëtë të kamën, edhe mas 3-4 ditë të thamë u shnosha. Kërë ishte mështu këtë të baba jëtë? E ka pasën trashikim për babësve.
ka qenë mjeshtri mirë për ashnat e njerit, ose dorën, kamën të atë ishë, ose të pëndrejlës, si të mërë të ndorë dhe nuk të linë të zaka. Ta si du të pësër e diqka. Përveç babës tim, kush tjetër është të vetëm në Kotlinë? Për tina duhet ke qenë strehë shumë patriot shqiptarë. Për të strehu atë, o strehu dhe baba i sire, Arif Kapetani, ose pëjthujmë Arif Kaçaki, ose Arif Adhëtari, i valit komtar, shoki Gjem Gostivarit, i Avdil Durës, e po disa bura që kanë luftu për qeqen komtare shqiptare. Mas vdekjes Mehmet Faq Zeranës, baba i këti, Gjem Gostivari, bile edhe kom në ndukajnë, e kom fotografinë, po në qëllë me vëtratje, e kom suri hoti, i komandovës që edhe ka luftu e bashkë ka qenë me Arif Kapetonin, me Avdil Durën, me Gjem Gostivarin, që ka luftu për lidhim e shqiptarëve. Me që dolem të ashtin e enni Arif Kapetani, unë kam tut në mesi kujtim me thonë edhe historia e Arif Kapetanit që të ne i përgoj t'i krishti diri. Në prezo të ashti, vitka për babën që të në mesi kujtim me që po jemi dhe unë që t'inë që t'inë që t'inë që po na cekni me i reshtu disa vargje vujtje historike. Për e vërdet ka qenë në tatë shërë